Ata janë vetëm janë një grup njerëzish që kanë kapur Shqipërinë tonë peng, familjet tuaja peng, ekonominë tuaj peng. Dhe pa I larguar ata, Shqipëria nuk do të ndryshojë. Pse? Ata kanë vetëm një agjendë, ta mbajnë nën kontroll. Dhe që të bëjnë këtë, pa diskutim, janë gati të investojnë gjithçka. Dhe edhe ne do të investojmë gjithçka. Nga ju, kërkoj të investoni shpirtin tuaj. Opozita është gati, ka gënitur mekanizmin e mbrojtjes votës, duhet vetëm të dalim masivisht dhe ta largojmë me votë të qeverit korruptuar që e mban Shqipërinë peng. Të kryeministër që ka dështuar për 8 vite dhe s'ka mbajtur asnjë premtim dhe sot e deri me 25 prill duhet vetëm të kërkonte falje shqiptarëve kur fakt e keni parë se është çakërdisur, merret vetëm me sulme, me shpifje, si një llaxore, si një njerëz gojshtur, siç ka qenë gjithmonë, pa pikë qytetarie. Me I degeneruar deri në pikën e fundit që mund të degenerojë një krijesë njerëzore, duke sulmuar gra, vajza, nëna. Kjo është alternativa ti. Këtë keni parë tet, për 8 vite, këto ofron edhe për 4 vite të ardhshme. Por në fundit a ka shqiptar që se kupton këtë që po ju them. Ka pasur 8 vite dhe nuk realizoi dot asnjë premtim. Por nuk I realizove dot për 8 vite, çka kërkon? Ndaj dhe zotimi im, ndaj jush është që nëse si mbaj angazhimet e planit tim, që kam prezantuar gjatë gjithë janarit të shkurtit, nuk do të kërkoj një mandat dytë. Nësa kryeministri do të ketë vetëm 2 mandate. E qofë se e mbështesni këtë propozim, tjeni të sigurt që edhe nëse parlamenti jashtëm nuk e miraton, unë do të vi tek ju me referendum për të bërë të mundur kufizimin e pushtetit të kryeministrit me jo më shumë se 2 mandate. Po si bëre dot detyrat për 8 vite, nuk meriton asnjë ditë më shumë. 8 vite ka pasur, pushtet ka pasur më shumë se çdo kush pas Enver Hoxhës, s'ka realizuar asnjë premtim. Dhe le të bëhemi bashkë, fuqia e bashkimit mund gjithçka tjetër. Nuk ka kriminal e banda e Gjiknur e Ahmetaj e Ram e para të vjedhurat tuaja ta ndajnë vullnetin popullor për ndryshim. Ndryshimi është sot aspirata shumicës dërmuese të shqiptarëve dhe ne do të bëjmë gjithçka që ndryshimi të bëhet realitet me 25 prill.